ne kemi 3 pika ose 4 pika kryesore. E para është, kur na do të neve qeveria të merrni masat, pra për pranimin e Covidit, nuk do të na japi një manual të përgjithshëm për çdo lloj ndërmarrje. Pasi që ndërmarrja ka sonë shumë specifike. E dyta është transporti. Transporti përsëri është diçka iracionale. Në kuptimin që, nëse ne kemi ato makinat tona, të cilat thotë leja transportit për 16 veta, për 60 veta, dhe ndërkohë ne vepruvim këtu ham gjoba, kjo është një kosto plus. Askush nuk na përgjigjet për. Pra, në vend që të merrni për hallet tona, merrni për hallet e punonjësve. Punonjësit kanë filluar ndikojnë internetin në mënyrë shumë kështu intensive, lidhur me pagën e luftës. Pra, nëse ne jemi në këtë krizë, thotë duhet të sipërdosni tuaj, sipërdosni tani vetëm ndikoni te qeveria, na thonë që të paktën ta amplifikojmë financat. Bëhet fjalë që aktiviteti jonë, koha që ne do punojmë duhet të jetë në harmoni me kontratat që ne kemi me porositësit. Pasi që vjen një moment që ne këtu na ndalohet të punojmë, ndërkohë porositësi në vend ato s'po bëhet vonë sot na gjobit ti ato kontratat. Ti do ka pas mund bëhet fjalë që qeveria nuk na shprehet neve që digjerisht të thotë, o je në punë, po si në punë. Ne të zëmi pozicion, edhe me punojësit, edhe me kontratorët, po do të dimë vetëm këto. Me datë 23, ne i nam blerë të gjithë këtu, dhe unanimisht i nam vendosë që ta mbyllim vetë pak në një periudhë, një javë orë, dhjetë ditore, dy javë, në varë kushtet, sepse 23 mars, sepse ishte paniku të kontorë dhe i lavë i dhamë leje të paradhamë, para poshtë, për që edhe punonë si flishin edhe që të qoqin. I dërgumë kërkes qeverisë, nuk morëm asë një përgjitë. Me datë 30 i bashkuam prapë një kemi bënë një kërkesë tjetër për na fut në paketën 2 financiare që të përfitoj. Nuk na janë përgjigjur. Kanar kontrollet kena qenë rregull. Ato duhet ta që ne të mbyllim vetë dhe të përgjigjem kontorët vetë. Kjo është strategjia e një imi ekonomik. Dhe kërkoja unë ku i çon vetë ti. Ti nuk e kuptoj çfarë lidhje ka me virusin. Se ku në qëmë vetë. Qinë ardhë me gjobë në dorë, vetëm për ku gjobë. Në këj hunë 7 milion, këj hunë 5 milion. Këtë zumën në mjullën, në të pasë gjobë, ka një problemi o shto, se i vjetë policia, një policia në vjetë, me tre fugone, unë ne ishim ledhje me gjithë dhe një grupë, me mërë rrujën, për shenë dojnë në fabrikë, sepse du me hymëre. Nuk kanë asë i reagim. Reagimi vetëm është mënyra kontroli intensiv, presioni psikologik me të mërzit, me të bome edhe e kina nëllë. Juve përkoni nga qeveria që tjetë e qarë, o të mbyllim, o të mbaj hapur. Pra të qoj një grupë mune për të parë, nëse ju i keni gjitha kushtë, ju të veçdojme, po ama të tojo, po jo, të kërkone, pa të shëtë të përdojnë të tonë amën. Sepse, ne si opozitë kemi dalë që qëndrimi jo ka qënë që ditë në pare, për më ditë e gendi, që të mbyllën sepse jam rrezik për hapjen viruse. Dhe qeveria të mbështes, gjithë punojnësit, me pak lufta, me pak lufta si që quar në ajo, në fakt është pak papunësie, ju të konë me linë që të punojnësit, e provojë zë të tja, e provojë darë nuk e... Skandalozë, një qeveri mos të i përgjigjet një nga bizneseve më të rëndësishme të vëndit, se ju jeni punëdhënsit më të mdhejnë në Shqipëri, me rreth 80.000 punojnë, dhe mos ju përgjigjet, sigurisht që ka më të ebër, po kratë për ato që jam regjistruar, dhe të mos ketë asë një përfajsuas të një institucioni shtetëror sot që të vitë të takoj, për mua është skandaloza. Nuk ka qeverin botë që të mos i përgjigjet kërkesave të një biznesit, biznesit vogër, jo më biznesit matë si që jemi ju. Hape kështë, pagu i pagin e luftës, po ti s'ka burë nëre të hapesh matë manuaj. Që ka manuaj. Kjo është hidja, poshtërësia që të ka përgjigjet. Ne këtë të denoncojmë, ligjërisht dhe politikisht. Se cili nga ju, me njëse përse ke një jurist, avokat, që ka, ta denoncojmë në gjukatën legislative në Tiranë. Pa mërësi se të hanë në fillën e të, po të pak të informalisht qojë një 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 padi, ta denoncojmë që ti kërkoni heqën e këtë gjoba, mërëse se nuk mundet. Gjoba është penalitet, dhe një penalitet, një dësht, dënim. Dënimi ka vlerë kur unë e di që po bëj shkelje, ose du të kisha parashiku që po bëj shkelje. Jo për faki që s'di si cilën, se situaci nuk e njofë.
është çështje qeverisë drejtu deputet, kryetar bashkie, ministër, kryeministër, gjithë me kush janë shëndetësisë me shkrim dhe sipas këtij kush përgjigje. Edhe kjo do denoncohet se është shkelje kushtetuese. Ne kemi një katër, pesë komunikime, kemi po katër mund të thotë që janë komunikim, domethënë me email, bilet vetëm vajte jo ardhi. Vetëm ardhi. Sa quhet komunikim, quhet kërkesë nga juve, komunikim është duke thënë përgjigje. Jo, së në këtë përgjigje. A, është të pra. Atër, kjo është kejnë e rëndë kushtetuese, ka detyrimin e këtë. Pa, a i ligji për gjendjen e fatkeqësisë natyrore, qeveria, në bazë të ligjit, është i detyruar të marrë përsi për çdo dëm që shkaktohet ty për shkak të asaj gjendje. Po, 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 po